të gjithë pamjet e marra nga kryeministria. Po me sa po, masi doli video, po, dhe do jam shir. Dhe njëkohësisht të dy personat që mendonin se mund të shivrar njerëz, kanë dëmtuar armët e tyre apo kanë ndëruar shulin. Ka ndëruar tytën e armës ndre aprendi me ato. Këto janë të provuara në atë ekspertit, në vendimin e gjukatës. Dhe tjetra, që është shumë e rëndë, është mosbatimi për gati 2 javë i urdrave të aresteve të lëshuara nga prokuroria, nga policia, që i bie që shteti nuk ka funksionuar, apo ka një rrëzim të shtetit për 2 javë. Ka fituar kohë për të rindërtuar. Gjatë kësaj periudhe, jo vetëm u dha kohë që të fshiheshin të azem serverat e kryeministrisë, jo vetëm u manipuluan ose u tentuan të manipuloheshin, po u zbuluan nga ekspertiza amerikane armët e atyre që kishin vrarë, po ka pat dhe një fenomen tjetër. Fenomeni tjetër ishte, dhe këtë e parashikon edhe, se tu është prokuroria, që ti intimidon dëshmitarët. Intimidon dëshmitarët. Që do të thotë? Që ti futesh te garda dhe i thua se mos hapni gojë sepse plumin keni. Kush do hapi gojë se çfarë ndodhi? Që del ta zëm kryeministri i vendit dhe thotë që u vran me nga afër këta dhe të del një mjek i spitalit ushtarak atje thotë ja vërshë vërtetuar që janë vran nga afër, që ishin të gjitha njështra.